Serbët konsiderojnë Rusin si aliatin e tyre më të rëndësishëm. Në këtë përfundim bërin një sondazh i realizuar së fundmi nga Instituti Republikan Ndërkombëtar në Ballkanin Perëndimor. 45% e anketuarve zgjedhin Rusin, 14% Kinën dhe 5% Hungarinë e drejtuar nga nacionalisti Viktor Orban. Rezultati në Serbi është në kontrast me atë në Kosovë dhe Shqipëri, ku shumica shohin Shtetet e Bashkuara si aliatin kryesor. Besimi tek SBA është më i fortë në Kosovë, në mbi 80%. Shumica e të intervistuarve në Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi zgjedhin Serbinë si aliatin kyç. Ajo që bie në sy është fakti se Shtetet e Bashkuara konsiderohen si kërcënimi më i madh nga shumica e serbëve, e po ashtu malazezëve, ndërkohë kosovarët, shqiptarët dhe boshnjakët identifikojnë Serbinë si kërcënimin më të madh. Maqedonia e Veriut mban Bullgarinë në piedestalin negativ për shkak të rolit të vendit në bllokimin e procesit të antarësimit. Si Shqipëria ashtu edhe Kosova janë mes vendeve më kërcënuese për të anketuarit në Malë të Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbi. Sipas sondazhit, Tirana dhe Prishtina janë ato me orientimin më pro-europian, respektivisht me 82 dhe 87%, ndërsa vetëm 10% e serbëve përqafojnë politikën pro-perëndimore. Gjithashtu mbështetja për antarësim të plot në NATO është 88% në Kosovë dhe vetëm 3% në Serbi.